Kjo vil peskatëshe i përket 4 djemve të familjes Sahitaj. Mundi një jetë e larkë familjes dhe në emigracion, për të ngritur këtë banes është hedhur poshtë. Duke mos fajsuar as kënd për këtë situat, pasi si që prindrit e tyre shprehen, këtë gjyra i di vetëm Zoti. Tashmë Bukurie dhe Haxhi Sahitaj jetojnë në një serë me plasmas. Tu qa ke pas miell? Domate. Domate qa tjetër? Domate, spece, salata, spinake, gjyra. Tashi vetëm specat kanë gjerë? Tashi specat, to i kemi shkelma, i kemi equr. Katër qunat edhe buri 5 kanë punuar. Po thua i buri gjithë jetës. Është bërë 72 vjeç që ka punuar gjithmonë ndërtim. Unë në shpi, a i ndërtim. U rritën kalamajt në Greqi, në Itali. Ato lekë që i patën i shpenzuan për shpinë edhe. Quni 25 vjeç. Një ditë se kam pak e shpia. Sa është papë Italia, Itali, Greqi, gjithë. Asë një gjë të thash unë, asë një gjë s'kërkoj. Letë marin ato që janë më fukarej, letë marin ato që ka ngellë komplet, do më thanë, pa shpia. Letë marin ato. Unë me therën do kalë. Në shofin vetëm shpin pak, në garantojnë. Edhe pse në këtë kushtet të jetesës, Haxhiu bën gjithçka që të tregoj për kujdesin ndaj bashkëshortes së tij. Kemi jetuar edhe 50 vjet. Zoti na dhuroi dhe fëmijët si më së sa janë. Na dolën Allah. Na kanë pas fëmijë dhe ne tash çdo gjë vetë ku me fëmijë. Si jeni njohur ju bashkë? Kur jemi njohur, ne jemi njohur vitet e para. Kjo ka qenë klasë e ditë, unë ishëm të djeqare atë, 7 klasë bitë, s'kishtë të djeqare, dhe fërës, unë njohur. Pak që edhe e thënë edhe nga perëndia një të bashkojme. Me profesion inxhinier, kërë familjari e di shumë mirë fatin e shtëpisë ti, duke e pasur të fështirë të pranoj atë. Ndikush dhe thotë që shpia është e pa banushme dhe të duhet të shembe, qëfar do të? Shëllas, do të jetë e asaj kategorie, për në që ose dhe thonë ato, edhe do të shëllojme. Kemi punuar me gjithë kalama një jetë të tërë edhe s'ti si të shprejmë. E kam shumë pështirë. Ja, me qenë ndëshkoja ke goca, po. Ajo për ditë, do vi marë, më zri një këshpi. Nuk në i qëtë shpirë tia. Për para të zhënate, kur shtrihen për të fjetur, koka e tyre është drejt vetëm një objekti, shtëpisë.